Në Ministrinë e Drejtësisë u prezantua strategjia zhvillimore për jurisprudencën për periudhën 2024-2028. Strategjia u miratua në seancën e fundit qeveritare, e me të cilën parashikohen reforma thelbësore ndërsa është përgatitur në konsultim me ekspertët dhe Komisionin Evropian. Për Ministrinë e Drejtësisë, ky është një dokument strategjik i cili sillet për vërtetimin, planifikimin dhe zbatimin e politikave për zhvillim të mbështetshëm të sistemit gjyqësor. Martës në qeveri ne kaluam strategjinë zhvillimore në sektorin e jurisprudencës për vitin 2024-2028, ashtu siç është thënë, përfshin më shumë sektor që cilët kanë bëjnë edhe me gjyqësinë, edhe me prokurorinë, profesionet individuale, përfshin gjykatën kushtetuese, përfshin edhe atë që ne do të sillim dhe vetëm se jemi në sillje e sipër të kodit penal dhe kodit civil, cilët do ta lehtësojnë edhe më shumë punën e organeve gjyqësore. Akademiku Vlado Kambovski konsideron se nëse në proceset përndjekse nuk zbatohen ligjet dhe nuk kanë dëshkime, atëherë vendi nuk mund të konsiderohet si shtet i drejtë e demokratik. Sipas tij, procedurat ndëshkuese zgjatin më tepër se ç'duhet. Inaku, ako imate zakoni, a nemate pravedni presudi, pravedni postupki, vi jeste nepravna država. Nije sme na nivotu na takva država, koja ne je pravna država. Не е демократска правна држава, затоа што го имаме квалификативот на заробена држава, хибриден режим и така. На вистина, нашите постапки казнени, реков, за жал, граѓанските се поефикасни, траат, како што покажуваат сите анализи, предолго. Веќе таа правда, задосета правда, веќе е никаква правда. Në strategji parashihen reforma në zgjedhjen, përgjegjësinë dhe shkarkimin e kryetarit dhe anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, ndryshimin e ligjit për prokuror publik, ndryshim të ligjit për gjykata dhe prokurori publike, procedurën e zgjedhjes së prokurorit publik në prokurorinë për ndjekje të krimit të organizuar dhe shumë reforma të tjera.